Integrimi në Shqipëri shton detyrat e sipërmarrjes për të arritur standardet. Në këtë kuadër, dhoma e tregtisë dhe industrisë nënshkroi një marrëveshje me drejtorinë e përgjithshme të akreditimit. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka u shpreh se është shumë e rëndësishme që bizneset shqiptare të jenë pjesë e tregut global. Rritja e kërkesës për cilësi dhe standard, jo vetëm që nuk e rrezikon, jo vetëm që nuk ngre kostot, por bën të kundërtën, mundëson futjen në treg produktin dhe shërbimin e ofruar nga sipërmarrësi. Dhe nga ana tjetër mundëson krijimin e besimit të konsumatorit për këtë produkt dhe ne jemi të gjithë koqëshent që ne akoma vazhdojmë të blejmë treg duke orientuar tek produktet e huaja, pasi kemi një farë sigurie dhe besimi. Tashmë, produkti shqiptar duhet jetë ai që të krijojë besueshmërinë për konsumatorin shqiptar. Drejtori i akreditimit Armond Halebi u shpreh se te kjo drejtori biznesi do të marrë të gjithë informacionin e duhur për të qenë në nivel me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, duke shmangur abuzimet që bëhen në dhënien e certifikatave. E krijimi të besueshmërisë brenda tregut gjithashtu krijon edhe lehtësira në komunikimin dhe në tregtimin e produktit shqiptar si brenda vendit ashtu edhe jashtë vendit. Duhet thënë se po abuzojnë duke mos qenë trupat të akredituara, po përfuten trupat të cilët pas një lloj kompetence të provuar, po lëshojnë certifikata brenda tregut shqiptar.